Një vrasje që tronditi Kosovën 5 vjet më parë dhe për të cilën ka pasur një gjykim nuk është mbyllur sepse në Deçan policia ka arrestuar një tjetër person për shkak të deklaratës kontradiktore të tij në seancat gjyqësore për autorin e krimit. Sipas njoftimit zyrtar është arrestuar kryeplaku i fshatit Strellc, Haki Pajazitaj. Ndërkohë, vëllai Donjeta Pajazitajt, Shkëlqimi, ka publikuar disa letra anonime që janë dërguar në adresë të tyre prokurorisë dhe policisë lidhur me vrasjen e Donjetës. Në këto letra shkruhet për arsyen e vrasjes së saj, urdhërdhënësin dhe kryesin e vrasjes. Në një prej këtyre letrave të publikuara thuhet se një person i quajtur Risni e ka lënë shtatzën Donjetën dhe pastaj i ka dhënë 5000 euro Naser Pajazitajt që ta vras. Sipas dokumentit të publikuar nga vëllai Donjetës, ai që i ka dërguar letrat është Haki Pajazitaj, kryeplaku i fshatit Strellc që tashmë ndodhet në Burg. Në dëshminë e tij të parë, Hakiu ka mohuar të ketë dërguar këto letra, por pas sigurimit të pamjeve nga kamerat e pikës postare në Deçan, nga ku janë shpërndar këto letra, ai ka deklaruar se i ka dërguar vet ato. Letrat tashmë janë bërë pjesë e procesit për rastin e Donjeta Pajazitajt, i cili po zhvillohet në gjykatën themelore në Ferizaj. Prokuroria ka bërë ekzaminimin e dorëshkrimit të tyre dhe njëkohësisht ka detyruar Haki Pajazitajn që të shkruaj me qëllim identifikimin e shkrimit me sati në letrat e dërguara në post dhe kaligrafisë të ti. Ekspertiza ka konstatuar se nga ekzaminimi i shkrimit në fletën e vendosur në zarf nga dëshmia janë identifikuar karakteristikat të përgjithshme dhe individuale që përputhen me tyre. Karakteristikat që përputhen janë teknika dhe shtrirja e shkrimit, raportet e shkronjave, duke shtuar kësisoj edhe më shumë dyshimet se ai ka paguar parat për të vrarë Donjetën, krim për të cilin atë kohë pati një reagim të ashpër nga opinioni vendas.